I shën shkollë, dhe në shkodrë e sënin televizorin shpesh në vendet huja njerëzit, ikshin shumë shkodrën, e më lini me animit iku. Kisha dhe disa ta fërmja është edhe mandova. Kishim dëgjuar që kanë fitur edhe kishim dëgjuar që kanë humbur. Po ma shumë flitej në atë ku që kush del në Gërësi, në kufinin grek nuk thet, kush kalën kufinin në Kuslav dikush, po dikush edhe në manduam që fati dhe në buzjesh, po në buzjesh i ferri. Dhe kalënim në zonë të mes kukësit të Tërpojsë, kryesisht në zonë e Tërpojsë. Dhe më pas, këtë shkonim? Dhe shkonim drejt Beogradit edhe aty për të kërku e strehim politikë. Ky është e pikësënimi. Realisht, u dërzuam të autoritetet në Kosovë, duke manduar se... Në qëfar qytet e arritet në Kosovë? Në Gjakov. Aty në majtën disa ditë, masin e premtuam që dënavanin në kësuen. Në kufi, kur në morën në rgonet e këtyne, në morën si kur të ishin njërës edukur, po, sa po në futën post në dhe kundrëta. Filluan tërturat, filluan pyetet, fillojnë...